Brenda në pak ditësh reparti zjarfikës në bashkinë Malci e Madhe prej të pajisjes në 2000 të reja, deklarata vjen nga drejtori i shërbimit Besnik Hasa, ai thosë se han marrë të gjitha materialet e nevojshme dhe është bërë një plan punë edhe për tregtimin e gazit, gjithashtu i paralajmëron se do merren masën e atyre që nuk plotësojnë standardet që kërkon ligji për mbrojtjen nga zjarri. Mëna 2-3 ditë të 2000 të tjera do të jenë gatishmëri me mbar gjitha materialet e nevojshme dhe po i vëmë gatishmëri të plot, janë dy automjete që bëhen mjaft mirë për sezonin e ardhshëm. Veror që po afran. Ne kemi bërë një plan punët bashkë me drejtorinë e tatim taksave të bashkisë Malci e Madhe me policinë bashkiake dhe do të kontrollojmë gjitha pikat e garborandeve, pikat me rrezik të shtuar, ato që tretojnë gaz natyror të langshëm dhe do të bëjmë kontrollin e tyre për pajisjen me fikse zjarre dhe masat parandaluese për fikjen e zjarrit. Ky grup punët fillon qysh sot do të filloj dhe do të marrën me masat ndaj gjithë atyre që nuk plotësojnë standardet që përcakton ligji për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi. Në fakt në sezonin e kaluar të verës Bashkia Malci e Madhe është përballur me një numër të lartë zjarresh në territorin e saj.